COVID-19 fik Krishtlindjet në Milano, këtë vit pa drita në respekt për viktimat dhe mjekët. COVID-19 fik Krishtlindjet në Milano, vendimi është i shoqatës Via dello Shopping që përfshin bizneset tregtare në qytetin botror të modës Milanon. Pas një mbledhje të shoqatës Via dello Shopping, ne vendosëm të mos ndriçonim rrugët tona për Krishtlindje. Një vendim i dhimbshëm sepse për herë të parë nuk do t'i zbukurojmë rrugët tona me dritat e zakonshme. Tha Gaetano Bianchi, presidenti AS Coloren, një grup që bashkon tregtarët e Lorenteggio dhe Luigi Ferrario, presidenti i shoqatës Le Via dello Shopping. Arsyeja është ky veprim është një shenjë respekti dhe afërsie për familjet e viktimave të këtij Covidi të mallkuar. Dhe për gjithë stafin mjekësor që edhe ato ditë ata do të jenë në pavionet spitalore për të punuar dhe për të shpëtuar jetë të tjera, shpjeguan nga Gaetano Bianchi Luigi Ferrario. Për ta do të jetë një Krishtlindje lutje dhe reflektimi me Navili, Paolo Sarpi, Lorenteggio, të cilët do të jenë pa drita për herë të parë. Është i qartë se ne nuk ndalojmë askën ta bëjmë këtë, por si një shoqatë tregtare nuk do të bëjmë atë që është bërë ndër vitet e kaluara, shtoi Ferrario. Shpresojmë që vendimi ynë i maturisë dhe respekti do të shohë përfshirjen e shoqatave të tjera dhe gjithashtu të vetë komunës. Ne gjithashtu kujtojmë milanezëve se shumë dyqane rrugësh kanë faqet e tyre online ku mund të blejnë dhe gjithçka do të fitohet do të tatohet në Itali. Sigurisht që ne tregtarët shpresojmë në një zbutje të masave, por sot duhet të jemi realist. Kohët e fundit kush është përpjekur të kundërshtojë interesat e tregtisë dhe misionin e mjekëve, duke harruar atë që bëm në fazën e parë, kur sollëm qindra mijëra maska në spitale. Shoqata falenderon dhe një herë të gjithë stafin mjekësor dhe infermieror, i cili që nga marsi kur nuk ka ndaluar së luftuari kundër këtij armiku të padukshëm, përfundoi Bianchi. Thank you.